Ulja e borxhit publik dhe deficitit buxhetor është objektivi kryesor i Ministrisë së Financave për vitin 2015. Borxhi publik aktualisht është në nivelin 71% të prodhimit të brendshëm bruto, deklaroi Ministri i Financave Shkëlqim Cani. Duke raportuar në Komisionin e Ekonomisë, Ministri Cani tha se deficiti buxhetor për vitin 2015 parashikohet ulet në nivelin 4% nga 6.6% që ishte parashikuar në buxhetin e 2014-s. Vlen të theksohet që gjatë vitit 2015 ne gjykojmë që dalim në një instrument të ri, kuptohet që me kohë ne do të studiojmë se tregu është gjithnjë në lëvizje, gjithnjë në luatje, gjithnjë një treg dinamik, që ne mbi bazën e dinamizmit dhe do të marim vendimet përkatëse, se nuk është një vendim që e morëm sot dhe duhet patjetër të respektojmë në qofë se situata ndërkombëtare ndryshon, por me sa duket ne shohim që do të kemi këtë instrument të ri të bankës së bashku me Bankën Botërore për huamarrje në tregun ndërkombëtar. Tani tha gjithashtu se Ministria e Financave është duke punuar për të përmirësuar kuadrin ligjor lidhur me rritjen e fleksibilitetit të huamarrjes me instrumenta financiare, me qëllim që shteti shqiptar të jepet një qasje në tregjet financiare.